Deputetët e VMRO të PMN-s do të kthehen në kuvent të mërkurën kurrë dhe do ta dorëzojnë iniciativën për mosbesimin e qeverisë. Mësohet që gjatë takimeve të grupeve punuese të LSDM-s dhe VMRO-s, është arritur marrëveshje që opozita të mbështesë ligjet reformuese, mesin e të cilave ligji për gjyqësorin. Komisioni Shtetëror Zgjedhor, ndjekjen e telekomunikimeve dhe dëshmitarët e mbrojtur. Deputetët e VMRO të PMN-s do të kthehen në kuvent. Iniciativa për mosbesim të qeverisë do të dorëzohet të mërkurën kur edhe do të kthehen deputetët në kuvent, deklaroi Igor Nikolov nga VMRO të PMN-ja. Kryeministri Zaev pret që deri më 17 prill, kur edhe do të publikohet raporti i Komisionit Evropian, të votohen thuajse të gjitha ligjet reformuese, për të cilat thonë se kanë gjetur gjuhë të përbashkët me VMRO-n opozitare. Grupet punuese po punojnë dhe për një pjesë të madhe të ligjeve reformuese gjetur gjuhë përbashkët që të mos them të gjitha. Kjo do të thotë se pritjet janë që deri më 17, kur edhe do të vi raporti për Maqedoninë, ti votojmë këta ligje në parlament, deklaroi kryeministri Zoran Zaev. Vendimi për votimin e mosbesimit të qeverisë merret me shumicën e votave nga numri i përgjithshëm i deputetëve. Votimi i mosbesimit bëhet 3 ditë pasi i dorëzohet. Nëse qeverisi është votuar mosbesimi, qeveria e ka për detyrë të paraqisë dorëheqje, ndërsa mocioni besimit mund të parashtrohet nga 20 deputet. Deputetët e VMRO të PMN-s braktisën kuvendit pas arrestimit të kolegëve të tyre dhe antarëve të partisë të akuzuar për dhunën e 27 prillit. Gjatë kësaj periudhe ata u kthyen në kuvend vetëm për të penguar miratimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve.